Tash i kam afër 100 produkte, ja kam nisë me një. Çdo pjesë e sendit çka është i marum e ka shpirtin tem mrenda. Unë mrenda ditës i bëj 15-16 orë në dite edhe nuk lodhna. Të gjyshi jem, ka ardhë në Kroaci, më tha nena në Pull, pin Pull, baba jem me babgjyshin tem pin 68-ën janë Poreç, unë jam këtu e lindur, i kam dy fmi, burin, jam artiste, e kam hobin edhe punën teme që e kom pim hobi e kom sjell në biznis. Pasioni jem ja ka filluan para 15 viteve. Ja kam nis me një artikëll, veç pi vetvetes më ka ardhë qashtu ideja, edhe kur e kam pa që është shumë, janë faktikisht njerëzit shumë të interesum për këtë punë, a une çdo vjet veç shtona edhe shtona ma shumë ti edhe ma shumë ti.